Shkolla mesme Jordan Misja në Shkodër është nënshtruar një rekonstruksioni të plot. Faza 2 e punimeve e nisur në muajin mars të këtij viti, tashmë është drejt fundit, duke dhënë shkollës një pamje tjetër, ndërsa ofrohen kushte më të mira për nxënësit dhe stafin pedagogjik. Drejtori Artjen Andreu tregon ndryshimet që janë bërë në shkollë gjatë kësaj periudhe. Shkolla ishte në gjendje shumë të vështirë. Pra në një amortizim të teskajshëm në fakt. Pastaj u mor financimi për shkollën, i cili u nda në dy faza faktikisht. Faza e parë që është zhvillu gjatë periudhës së pandemisë në fakt. Në fazën e dytë, filloi në marsin e vitit këtij viti që jemi dhe përmbledh pjesën që ishte mbetur. Fillimisht është bërë suvatimi të gjithë godinës, pra është bërë izolimi dhe suvatimi i godinës nga mbrapa, nga të gjitha anët, nga përpara. Është palestra, rrugullimi palestrës, rrugullimi salës së rinis dhe vendosja e kaldajës, pra ngrohjes me një, sepse ne jemi ngrohë me gaz deri tani. Gjithë këtë pjesë, më thanë, mbaron, besoj se mbaron kjo fazë e rekonstruksionit të shkollës, e cila ka dhënë edhe një pamje krejt tjetër. Tashmë do shtohen edhe 3 laboratore të reja për nxënësit. Presim faktikisht edhe rregullimin e laboratoreve, laboratore ardhjen më mirë, laboratore kimie, fizike, biologjie, ne kemi aplikuar këto për të sjellë. Gjendja amortizuar ishte edhe arsye pse numri i nxënësve në këtë shkollë ra ndjeshëm vitet e fundit. Ky është edhe një nga arsyet të cila shkolla, domethënë vitet e fundit ka pas edhe një ramje të numrit të nxënësve, një nga arsyet kryesore, sepse për fat të keq ne nuk kemi pas dyer. Sepse dritaret kanë qenë faktikisht, nuk kemi pas dyrë të mërëndshme dhe ishte një periudhë jashtëzakonisht e vështirë edhe për ne, ka pas probleme me muret, ka pas probleme me tarracën e shkollës, ka pas probleme nga të gjitha llojet. Unë mendoj që në këtë moment në Shkodër nuk ka asnjë institucion tjetër arsimor me kushtet që ofron shkolla Jordan Misja. Rekonstruksioni i shkollës së mesme Jordan Misja pritet të përfundojë në mesin e muajit gusht.